duket se pandemia e COVID-19 nuk është duke e ndalur jetën kulturore në qytetin e Korçës. Pas shfaqjeve teatrale të dhëna në ambientet e jashtme e ekspozitës Restaurimet në Muzeun e Artit Mesetar, pikërisht në këtë vend, në Muzeun Arkeologjik janë duke u shfaqur piktura e skulptura nga artistë korçare shqiptar. Në kohën kur pothuajse të gjitha teatrot, koncertet e aktivitetet kulturore kanë dalur në Korç, Qendra e Artit dhe Kulturës vazhdon traditën e të mbledhurit bashkë të artistëve korçar. Për Zamira Kitën, aktivitetet të tilla në kohë pandemie kanë tjetër ndjesi. Është shumë kënaqësi që në një kohë kaq të vështirë, në këtë kohë pandemie, ne të organizohemi për të bërë aktivitete kulturore, për të ruajtur gjallë shpirtin artistik të këtij qyteti. Sot jemi në një ekspozit pikture, kemi bërë, si të thuash, një thirrje në thonjza për të sjell veprat e tyre të gjithë piktorët korçar dhe pam që të gjithë ishin shumë dashamirës dhe ne në Korç kemi vlerat papërsëritshme. Kemi artistë të shkëlqyer të cilët punojnë jo vetëm pikturën, por edhe skulpturën. Kjo pikturë është realizuar në vitin 2006 e sot është aktuale. Në zgjodha që të sjellja këtë pikturë, sepse është një punë e cila është bërë në vitin 2006, në fakt, dhe më vjen aktuale, duke parë situatën e tanishme. Kjo ndodhë normalisht në momentin kur piktura nuk ka qëllime komerciale, pra nuk bëhet për të shitur dhe nuk bëhet me qëllim për të bërë diçka thjesht të bukur. Në fakt, piktura nuk ka pse të jetë e bukur. Arti është një gënjeshtër që na ndihmon të kuptojmë të vërtetën, thot Picasso. Kryetari i Bashkisë së Korçës, Sotiraj Filo, ka përfituar nga rasti për të premtuar një qendër të re për institucionin e artit dhe kulturës. Ju premtova artistëve që shumë shpejt ne do të kemi në funksion edhe ambientet të reja të ekspozimit tek Qendra e Artit dhe Kulturës dhe Inovacionit, që po ndërtojmë në qendër të qytetit tek godina ish prefekturës dhe Këshillit të Qarkut, ku do të kemi një ekspozitë permanente. Sepse në kushte jo të zakonshme, Korça vazhdon të mbajë gjallë traditën e saj kulturore.